Për mazhurancën, zgjedhjet do të mbahen në 18 qershor, pavarësisht ultimatumit të opozitës. Pas qëndrimit të PD-s, se pa votime numërim elektronik nuk ka zgjedhje, Ministri i Financave, njëherë është antari kryesisë së Partisë Socialiste, Arben Ahmetaj, deklaroi se në rast se opozita shkon drejt bojkotit, kjo është zgjedhje që i përket asaj. Një opozit që bojkoton zgjedhjet, nuk është opozit. Megjithatë, është në vendimarrjet e tyre. Ajo që na takon ne është si aleancë, si Parti Socialiste, është që të vazhdojmë të bëjmë reformat. E para, e dyta, të vendosim siguresat e duhura, që sistemi zgjedhor dhe që procesi zgjedhor të jetë transparent dhe demokratik. Çdo zgjedhje pas zgjedhjesh, ne shohim një përmirësim në administrim. Dhe sigurisht që i vëmë gishtin problemeve që dalin për shkak të administrimit apo të formatit ligjor apo formatit administrativ që mund të kenë zgjedhjet. Dhe vullneti për të përmirësuar është më i rëndësishëm se çdo gjë tjetër. Ne këtë detyrim kemi. Kur na ndajnë pak muaj nga zgjedhjet parlamentare, Ministri i Financave garanton se ajo që ka ndodhur gjatë qeverisjes së demokratëve në vitet elektorale nuk do të përsëritet më. Këtë vit me për herë të parë ka një rregull fiskal që asnjë qeveri nuk lejohet të rriti borxhin e para. Dhe ne e ulëm 2016-ën borxhin, po vazhdojmë ta ulim sërish borxhin. Kemi bërë një rregull fiskal që në një vit elektoral, me ligj, në një vit elektoral parlamentar, qeveria nuk mund të shpenzojë më shumë se sa 55% në 6 muajin e parë, 55% të deficitit vjetor të aprovuar me ligj. E di që në ndodhi në 2013-ën, 100% i ezauruar në maj, 100% deficiti. Lënë qeveria, ne nga gjirokastra i themi BMI-u, thyen kokën. I ftuar në emisionin Kapital në Vision Plus, Arben Ahmetaj i foli edhe për investimet publike gjatë 2017-ës. Si pas Ministrit Financave, ato do të përqëndrohen në infrastrukturën rrugore.